Mes nesh, të dyve. Po, bra. S'ka lidhje fare me Po, sepse për Aleancë ti e di ku do vije. Nuk ka fare lidhje, fare. Jo, Po, ore, ti vetëm thua nuk ka lidhje, po s'ke argument. Me kundërshtu. Ore, nuk ka lidhje fare, ke gabim komplet. Për që vje? Ore, kundërshtoje, ç'po po them? Prit se të pash një vajzë të bukur këtu. Kundërshtoje. Kundërshtoje. Atëherë s'ke argument, do thuash nuk ka lidhje. Është njësoj sikur ti them unë aty kur thot ai, më ke hequr Ore, ç'lidhje kam unë me këtë kur ky këtë e merr? sepse ti je në dijeni. Ti je në dijeni. Absolutisht. Shi si më shef si po s'ka lidhje. Po ndezim Po projektorët. dua më të jem edhe më si didaktik se sa kaq. Bo, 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 tamam, haptazi. Nuk ka lidhje. Drita e diellit, jo Nuk ka kështu. lidhje. Jo kështu se dalim te loja aty. Ti vazhdoj gjykoja ashtu, po nuk ka lidhje. Vetëm ti vetëm thua nuk ka lidhje. Zero lidhje. Po pra, po nuk të nderon ty kjo që më thua nuk ka lidhje. Duhet të kesh argument sepse ti je personazh Që argumenton. Po patjetër vëlla, unë prandaj rri me ty, se ti je të pashu. Iki rri me njerëz tjerë, nga ata që s'kan. Nuk ka lidhje prapë gjëja. Unë deri tani do të them vetëm nuk ka lidhje. A bravo. Po, Po pra se do të thotë që s'ke argument, do të thotë që s'ka gjë aty që s'shkon. le ta gjykojnë ata lart. Ah. Le ta gjykojnë ata lart. Bukur e kjo e lartë, ajo Le ta lartë. gjykojnë ata lart. Ah. Le ta gjykojnë ata lart. Këtu Megjithatë mua Këtu, mua më pëlqen, Ronaldo, mua, jo, mua këtu, situata, Ronaldo, mua situata. faleminderit. Jo, gabim. Jo, Mua faleminderit. situata më pëlqen. edhe mua. Ashtu gjykoj. Edhe mua.